Eksperienca ime në ferm ka qenë shumë e bukur dhe është një dashuri pa kushte për gjithë ato që janë këtu brenda. Realisht dua pa kushte. Po, gjëja më e bukur që më ka ndodhur këtu është që kam njohur Elcën dhe kam krijuar një miqësi kaq të fortë që është e vështirë të krijojmë miqësi në këtë moshë, janë që nga vogëlia në fakt. Dhe uroj të jemi shoqë për jetë për kokë. Patjetër që po. Të dua shumë. Të kam zemër. Ajde gota se misin mund ta vazhdoni jashtë, nuk e kishim në plan që të çanim. Ne jemi po mirë lënë sa. Ishte bekim për ne që të njohim këtu. Ja mund t'ju përqafoj. Përshëndetuni me njëri tjetrin. Elsa, të mirpresim në studio. Kërkohet nga firma sonte. Sepse as kush nuk do të ishte as guximin, as zemrën që të dinte në sfidë me Elsën. Të përplasesh me Elsën. Pse duhet dali Elsa? Pse nuk rritëm? Se ka duke, po nuk arrita kuptoj. Tani nga infiltruar mund të kthehen në lojtarë si gjithë tjerët, domethënë edhe pak kohë kanë mbetur që të shkojnë drejt finales. Por është absolutisht një personazh shumë, po shumë i rëndësishëm i fermës. Dhe do të thoj edhe diçka tjetër, që këtu në këtë program po lindin dhe disa formate tjera që ne kam frikë do t'i shohim si programe të më vete në... Të zhvilluara më vete. E, këtu ja, kjo është... Fani pak, lidhje me pak me arenën, se po këndojmë një pjesë, Keli? Gjoni një resin, Qa, more! Vado, qau! Të dua shumë, pacim! Ika, ciao. Elsa po përshëndetje me fermerën, ndërkohë që po më thonë që ne diskutimin këtu në studio do të zgjasim momentin që ajo do të vijë dhe do kemi mundësinë që ta pyesim për gjithë rrugtimin e saj dhe vendimin që ka marrë. Ndërkohë, një falënderim i veçantë shkon për ujin Glina, një mrekulli e natyrës me 50 vite histori suksesi që na bën krenar dhe aranxhata pia freskuese ikonike shqiptare. Në sjellje me nostalgji nga Glina plot ngjyra në tre shije fantastike. Dhe përpara se të kalojmë në publicitet, më duhet të them që më duhet të mbyll zyrtarisht televotimin tjetër. Vetëm pas pak do të kemi zarfin me rezultatin dhe me emrat e dy fermerve, fati i cilve është i paditur. Do ta komunikojmë njëherë pas publicitetit. Mos u largoni nga ekrani.